Quantum AI, revolucioni I ardhshëm në botën e intelektit artificial. Në shekullin e 21-të, teknologjia po bën hapa të mëdhenj përpara, duke na sjell një kohë të re të zbulimeve dhe inovacioneve. Një nga fushat që po përjeton një rritje të jashtëzakonshme është ajo e intelektit artificial, IA. Ndërsa ja e klasifikuar është e fuqishme, një revolucion tjetër është në horizont, I njohur si Quantum AI ose IA kuantike. Ky artikull do të hedhë dritë mbi çfarë është Quantum AI dhe si funksionon ky paradoks I shkencës së kompjuterëve dhe fizikës kuantike. Çfarë është Quantum AI? Quantum AI është një përzierje e dy fushave të njohura, intelekt artificial dhe kompjuterëve kuantik. Për të kuptuar Quantum AI, është e rëndësishme të kuptojmë disa koncepte themelore. Një intelekti artificial, IA është fusha e shkencës kompjuterike që përdor algoritma dhe makinëmësim për të lejuar kompjuterët të bëjnë gjëra që zakonisht kërkojnë inteligjencë njerëzore, si mësimi, parashikimi dhe vendimmarrja. 2. Fizika kuantike. Fizika kuantike është dega e fizikës që merret me botën në nivelin submolekular. Ajo përshkruan sjelljen e substanca të vogla në nivele të ngjashme me ato të dritës dhe elektroneve. Quantum AI është një ndërthurje e këtyre dy botëve. Ajo përdor konceptet të fizikës kuantike si qubitët, njësisë themelore të informacionit kuantik, superpozicionin, mundësinë që një qubit të jetë në më shumë se një gjendje njëkohësisht, dhe ndërveprimin kuantik për të përmirësuar aftësinë e makinave për të kryer llogaritje komplekse dhe më shpejt. Quantum AI është një mënyrë e re për të modeluar dhe kuptuar botën që na rrethon, duke përdorur përfitimet e fizikës kuantike për të arritur rezultate që duken të pamundura me kompjuterët klasik. Si funksionon Quantum AI? Për të kuptuar se si funksionon Quantum AI, le të hedhim një vështrim në disa aplikime të tij të mundshme. Një shkaftësitë e llogaritjeve të shpejta. Kompjuterët kuantik janë shumë më të shpejtë se kompjuterët klasik për disa lloje të llogarive, veçanërisht për algoritmat e shkallëve të larta të vështira si faktorizimi I numrave të mëdhenj të plot, që është themeli I shumë algoritmave të kodimit të informacionit. 2. Mësimi makinës kuantike. Quantum AI ofron potencial të lartë për zhvillimin e algoritmave të mësimit të thellë që mund të shkojnë përtej aftësive të makinave të zakonshme të mësimit të thellë. 3. Kriptografia kuantike. Përdorimi I koncepteve kuantike në sigurinë e informacionit do të krijojë një nivel të lartë të sigurisë, pasi ndërveprimet kuantike nuk mund të ndërpriten nga ata që tentojnë të hakerohen. Përfundimi. Quantum AI është një fushë e pasur dhe emocionuese e zhvillimit teknologjik që po shikon një rritje të jashtëzakonshme. Ajo synon të transformojë mënyrën se si ne përdorim kompjuterët për të zgjidhur sfida të ndryshme, duke përdorur potencialin e fizikës kuantike për të bërë makinat tona shumë më inteligjente dhe efikase. Megjithatë, kjo është ende një fushë në zhvillim dhe kërkon hulumtime të mëtejshme dhe zhvillim teknologjik. Për të informuar më tej mbi Quantum AI dhe të zbuloni shumë nga aplikimet e saj të mundshme, duhet të ndiqni vazhdimisht zhvillimet në këtë fushë të emocionuese të shkencës dhe teknologjisë.